rezonanca dy pas një investimi shumë të madhë sot e ka hapin së lemne dhe ndjem një krenari të veçan për të arritur atona me pajisjet më bashkohore, stafin më të përzgjedhur nga vendi dhe jashtë, të cilët do t'jenë pjesë e shpisë të madhë rezonanca. Rezonanca ka një staf prej rrëth 700 punëtorve në të gjitha pikat e saj, ku janë në proces arsimor, akademik dhe ato klinik. Departamentet të cilat do t'inkuadrohen brenda këti institucioni Rezonanca 2 do t'jenë departamentet të cilat janë deficitare në shtetin e tonë, ku me shumë mund kemi arritur që të sigurojmë dhe mjek nga jashtë për të kryer shërbime të cilat janë në mungesë të madhe në vendin tonë. Kemi shumë shërbime si kur ato onkologjike, pastaj gjenetike, pastaj disa lëmi deficitare të cilat do t'jenë erisi në vendin tonë. Ne ndim një knatësi të veçanë kur ofrojmë mundësi të reja pune, hapim dyert, duke ofruar shërbime kualitative, duke konkuruar në treg që t'jemi lider në vend dhe shtetet e rajonit. Ne kemë fillu që t'punojmë që pak muaj, mirë po tani jemi kompletu. Në momentin që kemi konsideru që jemi komplet si spital i përgjithshëm, atër kemi vendosë që t'bojmë një hapje solemne dhe një përurim të spitalit. Të këti spitali, spitali Rezonanca 2 është spitali i përgjithshëm, kjo nuk kupton që ka një gomë mjaft të gjerë të shërbimeve të cilat i ofron, gomat shërbimet të cilat ofrohen mund t'i ndajmë në dy grupet e mëllat, janë shërbimet internistike dhe ato kirurgike, shërbimet internistike ofrohen gati më stën gati të gjitha, do t'i kisha vequ kardiologjin edhe gastroenterologjin të cilat i kemi avancu pak më shumë se sa të tjerat. Saj përket kardiologjis, jemi të kompletuar me të gjitha gjërat që mund të bëhen për kardiologji. Përveç kardiokirurgjis operacionove të hapura të zemrës nuk i bëjmë, për momentin i kemi plan që të realizojmë ato, po për momentin jo, po flasë gjithmonë për kardiologji, bëjmë vizita kardiologjike, EKG, ultrazë të zemrës, ergometri edhe koronarografi. Rezonanca ka startu me pjesën e radiologjisë paralitike. Dhe më thonë është rezonanca njëshe, dyshe, edhe në rezonancën dhe egzistojnë pajisjet diagnostike të gjitha, për po specifin që kemi të spitalin e shë rezonancën magnetike, cetin, ultrazonat, rengenat, të gjithë janë teknika e fundit. Këtu jemi do tëtë në laboratorin kardiologjisë invazive, po intervencionale, ku realizohet, do të të koronografia, angiografia do të arterio-koronare, angiografia arterio-karotide, arterio-renale dhe arterio-periferike. Gjithashtu këtu mund të realizohet edhe kateterizimin e zemrës së majtë dhe zemrës së djathtë. Si do të kështë fjara për metoda diagnostike, ndërsa ato terapeutike do të është angioplastika, apo ne i thojmë PCI plus vendosja stenta në arteriat koronare, arteriat renale dhe ato karotide. Do të të është një ndër tash për tash mendoj laboratorit më të avancuar në Kosovë, me aparaturë shumë moderne, si cila është e ka ato benefitet e veta, sepse ka rezatim shumë pak, qoftë për neve si personel mjekësor, mirë po qoftë për pacientet e cilët do shta duhet të qëndrojnë një apo dy orë që atë intervenimit intervencional.